100 gra të një fasonerie kanë dalë në protestë mëngjesin e kësaj të premteje para godinës së Inspektoriatit të Punës në Fier. Ato kanë kërkuar të respektohen të drejtat pasi thonë se shumë punonjëse janë hequr nga puna pa u dhënë askush sqarime. Sipas tyre, një muaj më parë, 50 gra janë larguar nga drejtuesit e firmës italiane me pretendimin se nuk ka më punë. Sot jemi sepse kërkuam të drejtat tona për rrogën, për pagat. Edhe italiani na tha që nëse nuk pranoni kushtet tona, dini ikni në shtëpi. Na kanë ulur pagat, kërkojmë të drejtat tona, ne na shkelin me këmbë, nuk na japin asnjë lloj informacioni. Na mbajnë në rrugën fuj. Italiani na thot fjalën nga më të ndyrë. Sepse italiani ne na shkel me këmbë. Unë jam një punëtore e hekurit, mbaj 10 kg në krah. Ai thotë që ti nuk e ka për përqindjet. Ti nuk e ka për përqindjet. Edhe thotë që do paguosh pas përqindjet. Kur unë punoj na mëngjesit, na ora 7 deri në 3:30, pa pushim, ai më paguon mua me 300.000 lekë në muaj. Vajtëm sot në mëngjes për punë, ai të gjithë ne doni një sqarim të vetëm se na 8.000 lekë rruga që e kishim, na kishte çuar 18.000 lekë. Ne doni një sqarim. Ai tha të gjithë ato ikin, tha na ndoqin na puna, edhe lekët nuk po na paguan aq sa duhen ne. Sipas tyre, ato janë penalizuar edhe nga tatimet sepse rezultojnë të 2 punësuara dhe duhet të paguajnë edhe taksën prej 10.000 lekësh, pasi firma ka ndërruar emrin. Kjo situatë po ndodh kur ka ardhur italiani aty. Bile kemi dhe një gjë për të paguar, sepse është ndërruar, ka qenë në kompania Alintex, është bërë Intex. Edhe nuk na kanë shkëputur nga kompania e parë, gjuhemi të 2 punësuar. Përballë kësaj situate, ato kërkojnë përmbushjen e të drejtave dhe kërkesave të tyre, ndërkohë që nga firma italiane nuk ka asnjë reagim për këtë situatë.